sapo kemi ardhur tek shtëpia që kemi mbyllur në Thessaloniki dhe kjo është salloni. Kemi këtu këtë tavolinën që nga shumë e bukur. Është divani, tavolina, ky tapet i vogël, pra përsëri një pikturë, drita që nga shumë e bukur. Ndërsa këtu përballë kemi televizorin. Edhe këtu kemi një balkon, por që do dalim më vonë. Dhe të vazhdojmë nga dhoma e parë e gjumit që ndodhet këtu brenda tek salloni. Dhe dhoma e parë e gjumit është kjo këtu, ka televizor, ka një komodin, edhe drita këtu që nga po prapë e bukur, një dollap për rrobat. Dhe ky është krevati, shumë i bukur, edhe peshqirat, por salloni që nga super wow, me ngjyra shumë të bukura. Tani do vazhdojmë, këtu është kuzhina. Kemi frigoriferin, na ka vendosur edhe ujë. Gjithashtu këtu sipër na ka vendosur qumësht për kafe. Kjo është e gjithë kuzhina. Këtu pas kemi një dritare. Edhe shohim të pamjen këtu. Dhe kuzhina që nga shumë komode, këtu pas kemi bukë të thekura, frigania, ndërsa këtu kemi këtë kupën që na kanë mbushur me çajra të ndryshëm, me qumësht edhe me kafe. Kjo është mekania e kafes, gjithashtu edhe mekania e espressos. Këtu kemi një vrastire për të ngrohuar ujin, ndërsa këtu kemi kafen, 2 llojet të sheqerave. Këtu pas kemi një tavolinë tjetër me 2 karrige. Vazhdojmë me tualetin. Ky është tualeti, është pak i vogël, por okay, i mirë është. Kemi këtu një pasqyrë dhe kjo këtu është pjesa e dushit. Dhe tani do vazhdojmë nga dhomat e tjera, sepse dhe shtëpia ishte me 3 dhoma gjumi. Vazhdojmë nga dhoma e dytë e shtëpisë. Sabi që në ka lënë xhupin, duket që e ka zgjedhur Sabi këtë dhomën e gjumit. Kjo dhoma ka këtë krevatin e dopjos, ka një komodinë atje, edhe televizorin këtu, dhe gjithashtu dollapin me dritën, pak a shumë një lloj që nga dhomat e gjumit, edhe ka dhe kjo këtu balkon. Besoj se këtë dhomë do ta mbaj Sabi, sepse pas ka vënë xhupin e saj këtu. Dhe le të vazhdojmë nga dhoma tjetër, që ka televizor kjo dhoma e gjumit, krevatin, dollapin e rrobave dhe këtu të ndalim një herë dhe të shohim se si që nga balkoni. Okej. Dhe tani me zi përpres të hap pak balkonin andej të shoh qa pamje ka. Okej. Ta ku ke dhëmë gjumi zjodhe për neve. Të këtu? Është më e mirë apo më... Po këtu nuk dalim dot për në balkon? Dalim. Ka balkon, a? Tani po zihem për dhomën këta. Kush ta marri atë dhe kush ta marri këtë. Ky që ka pak më i mirë si balkon. Këtu pas kemi këtë tavolinën me 2 karrige. Dhe kjo është pamja nga balkoni i sallonit dhe i një dhomës së gjumit. Dhe pas ka pamjen pak më të mirë. Dhe kjo ishte e gjithë shtëpia që ne kishim mbyllur këtu në Thessaloniki. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në kanalin tim. Unë quhem Elsa dhe sot do të kemi një video të re. Dhe sapo jemi ngritur, jemi në Thessaloniki, besoj e keni kuptuar nga videoa që kam bërë dhe room tourin e shtëpisë ku do qëndrojmë këtu në Thessaloniki. Do fillojmë të bëhemi pak gati, sot është dita jone e parë. Kur erdhëm, thjesht erdhëm dhe vajtëm, blem 2 gjëra të vogla dhe erdhëm dhe fjetëm, pasi ishim shumë të lodhur.
dhe nuk ishim fuqi që të dilnim, mezi po pres që të ngrihemi dhe të shohim pak se si është Thessaloniki dhe të zbulojmë gjëra të bukura. Le të ngrihemi dhe le të nisim ditën. Hej, dhe sapo mbarova, sapo u bëra gati, vendosa që sot t'i kap flokët, disi kështu është edhe veshja e sotme. Punati që e parë që bëri është të haj mëngjes, këto gjërat që kishte shtëpia, qumësht, kafe, mjalt, friganja, dhe tani po më thot që t'i bëj një kafe. Okej. Besoj kjo duhet jetë kafeja? Kjo duhet jetë. A je sheqer dietik këzë që? Man dieti? Po, mbaj dietën. Se është ndoshur? Po. E mirë, mere lugën. Tani, po do? Keve qumësht, thuja. Do e qumësht? Mos është i prishur i qumësht. Jo, se nuk kanë qumësht prish. Që i kam prur ata? Kam prur për neve. Na, qumshin? Do mjalt, ti edhe të mjalt qafes? Jo, mjalt të ha me friganja shumë. Mjalt me friganja. Hajde, se kemi prajno këtu. Shiko. Ja, dhe kafeja të bëf mirë, dalë të tregojmë që këtu te kamera. Po, kafeja kuna. Kafe me shkum. Kafe me shkum. Është me shkum kafeja. Të bëf mirë kuna. Shumë faleminderit. Dhe këtu poshtë pallatit kemi këtë pasqyrën që është super e madhe dhe që për mua që ka fiks që të bëj ndonjë foto, t'ju tregoj ndonjë outfit edhe këtu poshtë, pse jo? Dhe këtu është dalja, kështu që nisemi. You can count on me. Thank you. On you like 4, 3, 2, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Sapo kemi arritur këtu tek Lefko Pirgos, duket një pamje e mrekullueshme me detin, me shëtitoren. Tossing and you're turning and you Dhe sapo kemi arritur në Skyline Coffee Bar. Duket i gjithë Thessaloniki që është vërtet shumë bukur. Jemi ulur këtu dhe po mendojmë që të pijmë ndonjë kafe. Shumë mirë edhe milkshake, sepse ndrua mendi, nuk morëm kafe, veç taku ka marrë kafe, po me Sabin morëm milkshake dhe bë mirë sepse shijon shumë. Është shumë e mirë dhe sidomos me këtë pamjen që kemi. Cheers! Taku që kudo që vemi nuk rri do të pangren dhe ja, i mori klap sanduiqet e vetë këtu. Pse bë fytyrën ashtu? Pse bë fytyrën ashtu? Pse kudo që vetë do të qethash, nuk mjafton vetëm një kafe? Ja, so Bruno. Hi from Germany. Hello from Thessaloniki. Kemi futur në makinë dhe po shkojmë, nuk e di se ku do vemi, akoma nuk e kemi vendosur, por shohim që në çdo rrugë po piqet gjëra të ngrohta dhe njerëzit janë të veshur dhe në çdo cep të rrugës ka muzikë live. Sepse sot këtu në Greqi harrova dhe t'ju thoja që është edhe Ciknon Pemti dhe i gjithë qyteti ishte në zhurmë dhe ndaj vendosëm që të ikim pak më larg qytetit, të kemi një ambient pak më të qetë, sepse i gjithë qyteti sot ishte krejtësisht shumë zhurmë dhe nuk po mundeshim dot, ndaj ndrua mendje dhe shpresoj të gjejmë një vend të mirë ku mund të vëmë. Kemi vajtur në një vend që është vend arkeologjik dhe po mendojmë që ta vizitojmë nga brenda. Nga Shëmburgu. Qyqa? Si burgu. Alicia. E ne, tora ku do vemi neve?
Te shikon kështu, pastaj delën e makanat. Po këto nuk do të futëm, po i kësa më fut çik si frikën kë pamja këtu. Jemi sipër Kështjellës dhe pamja që duket këtu është kjo këtu, edhe këtu përsëri duket i gjithë Thesaloniki dhe nga brenda duket disi kështu. Ja ku është edhe Sabi me takun. Hey! Hello! Dhe disi kështu duket edhe e gjithë Kështjella nga brenda. Hyrja për të futur këtu te Kështjella që ta vizitohen nga brenda ishte me pagesë dhe kushtonte, sa kushtonte taku 3 euro, por 3 euro gjysëm. Kushtonte 3 euro personi. Hej, dhe ishim pak në shtëpi, pasi edhe bateria e kamerës mu fik, edhe gjithashtu kartë memoria nuk mbante më, ishte full. Karikova pa kamerën, vura dhe një kartë memoria të re, dhe jemi nisur përsëri të dalim jashtë. Unë e ndryshova veshjen, u vesha disi ndryshe. Kam marrë edhe xhaketën gri, sepse është shumë ftohtë. Le të shkojmë pasi na ka marrë super uria, nuk kemi ngrënë asgjë dhe mezi po pres që të nisemi dhe të ham. Unë zgjolla të merja risotto, sepse jam lodhur duke ngrënë mish, jam fryrës, po duroja do të më të haja mish përsëri. Dhe ndaj kam marrë risotton me pul dhe me kërpulla, po të them të drejtën, nuk është se më duket shumë e mirë dhe të njëjtën gjë po thotë edhe shefi këtu. Ndërsa Sabi na ka marrë sufllaqe me pull. Se që ti qa ke marrë? Qa ke marrë? Qa është ajo? Gjiro. Me qirino? Me... është krecisht e paliur. Asgjë. Gjove ta kur që të marrë se qa bën këtu, po ma bën mua të mirë. Që të hanë, qa do që t'i bësh ase nuk bëhet e mirë. Shiko për vete kë. Shkej se s'di kë burrime. Na ka marrë bërzodh këtu, Ne vena gënjeu me ndonjë sufllaqe, me ndonjë risotto. Buri, qa për kështu t'i buri? Vetëm Për qa? sufllaqe, si gjë. Po ti qa do hashti? Çik mish kështu. Qik mish kështu, po nuk e lodhona mishi ditë për ditë e ditë për ditë? Po mi se bashkë do të ham ne, bashkë. Bashkë do të ham. Jo, se s'ka shumë pak. Sepse në rrugë jemi çmendur sot na që ishtin edhe katari deftera, bësh hamos, bësh zhurmë e madhe, njerëz shumë dhe nuk po mundeshim më, kështu që vajtëm, hëngrëm dhe ato që hëngrëm ishte nuk bënda fare, mezi e kam ngrënë. Marrua me të ngrënë, gjetëm një dyqan me shumë fruta, dhe sidomos me fruta egzotike na pëlqyen, edhe thamë takun të marrim disa, na kushtuan. Mos e pyet fare. Vajtën shumë shtrenjtë, por duke qenë se si unë dhe taku jemi njerëz që vdesin për fruta, nuk u rezistuam dot dhe i morëm. Do ju tregoj tani çfarë frutash kemi marrë. Ne do filloj me të parin, kemi marrë një pjepër që na brenda është në ngjyrë portokalli. Ne nuk e kemi provuar asnjëherë një pjepër të tillë. Më pas këtu kemi marrë një mango, por që është si kjo kështu në ngjyrën të verdh, nuk është nga ajo lloj mango normale që më mësuar neve. Që kemi marrë tjetër, po më brani një lejsi,
Më pas atje te dyqani morëm përsëri një mango normale. Do I provojmë të dyja llojet. Më pas këtu kemi marrë një ftua dhe këtu kemi dy nga këto frutat që quheshin frut gjarpëri. Edhe na lëkura, të them të drejtën, ashtu është, tamam si gjarpër e kanë këtë lëkurën dhe mezi po pres që t'i provoj një herë nga brenda. Jam shumë kurioze sidomos për emrin që ka, frut gjarpëri. Dhe e fundit gjë që morëm janë këtu. Dhe për këto isha shumë kurioze që t'i provoja dhe ndaj I morëm, mezi po pres që t'i hap, t'i shoh edhe këto nga brenda se si do jenë. Marrim 2 pjata dhe do I mbushim plot me këto frutat, por ato që janë egzotike që nuk e kemi provuar ndonjëherë, do I lë dhe do I hapim bashk. Dhe këto pjatat e kësaj shtëpisë që kanë shumë estetik, shumë të bukura. Okej, presim një preprin. Aromën e pas ka shumë të mirë. Pieprin e kemi gati, do marrim edhe frutat e tjera dhe le të shkojmë. Me të parën do fillojmë të provojmë një këto, se jam shumë kurioze. Fillim jam kurioze për këto. Për këto këtu. Jo, këto nuk shërojnë, të hanë shumë. Do kemi gjithë të filin nga një. Si hapë qëllimi? Mere edhe një, mere një të. E hapet kështu, do të gjesh atë se ku mundesh ta hapësh. Një me sa kam parë në atë, si tuhet. E gjete. Ha shumë njerëz si punë këtyre në TikTok, kam parë shumë. Dhe I bënin shumë, sigurisht shumë të mirë. Më në fund e hapa, mezi po pres që ta provoj. Shumë e mirë. Nga dhe një se nuk e... Ta marrë dhe një. Edhe volem një sapit një rëzeqës. Këta japim 10 nga 10, ha? Ishte shumë e mirë. Edhe ëmbël. Frutat eksotike që të janë mirë. Nuk për e ato që më s'ka pëlqejnë. Tani do provojmë. Kumorsi ka. Okej, këto I ke provuar që quhen fruti gjarpërit. Jo, to jo. Okej, të dytën do provojmë frutin e gjarpërit. Provoj që hajtë që të ojë. Jami, ta ku sa na kushton të gjitha këto frutat? Tuar. 28 euro. Qa që dani? 8 euro dhe kësë euro. Po, se a, qajre ka, shpifër. Vezë gjarpër. Pa, Ti në fëtë? si rashqep vjen. Ha? Ti pak si rashqep? Mi si sapun. Sapun. Që I të tani hajtë që shumë? Moj se më në vdesësh. Jo, mara. A po pjepri pa shije? Dhe, po, pjepër Ja, pa nga të dhamë në dhije dhe ne. Po jo, nuk ka shije, jo. Edhe si qërohet me nuna ka më si gjarpër, si është? E shpifur. Më nisi të rëzguarë. Nuk hapet, nuk hapet. Në e bara hajtë. Më hajtë e zezë. Mësë më hajtë bardë. Jo, e të zërë fara. Qka? Ke pas ke marrë dhe 2. Kush di hajtë nga? Njerë më bytë se si rashqep, si rampë. E më kisha si sapun. Si sapun zove. Dhe hash. Jo. E, fkari stopën nuk ka. Haje. Haje. No! Në hajtë. Gjapën. E ku që më përqilë. Ajo ku që të shumë në mirë. Kjo kushta sugjeroj, apo e të marrë. Këta. E isha parë në TikTok. Të dy ato I kam parë në TikTok. Ta bërë, do si Shumë mirë. Shumë e mirë. Tani ka ardhur momenti që të provojmë Gold Mango. Kështu E cila kushtoj? Gold Mango sa na kushtoi 14 euro.
Vajta unë edhe më jep taku, disa kolla, më jep edhe një 20, se ta kesh me vete se nuk e di se sa kushton, por jepi të shkoqur ata që t'i heqim nga dora. Edhe kur vajta atje të shkoqura sa kishte dhënë 8 euro, 9 euro. Diku aty ishin. Kur më thot ajo shitja 14 euro për këtë mangon, edhe kur vajta unë ta kënanti, po çfarë jep gjithë ato lekë more se një 3-4 euro do bëj ajo se një mango është. Edhe kur dola jashtë, edhe ju thash këtyre se këta po më prisnin, sepse këtë e morëm në moment fundit, nuk e kishim në plan ta merrnim. Kur vajta edhe bua tregova që bëri 14 euro, kunat e ta ju ken hip nga mendët. Ajo është i darë dhe do ketë. Shikoni pak se si Vetëm gotë që nuk është. nga brenda, duket si kështu. Tani do pres në shije se si do jetë, sepse Era që fortasha? në aromë nuk më pëlqen. Që nga si shkëmbë. Po e prem që nga si shkëmbë, po pret shkëmbin. Zeqjo, e se do provosh disa fruta ekzotike. Provojtë të mija do një anë. Që është vajtë morë 13 euro në frutë, ne? 13 euro kjo këtu, 14. 14. Po nati na sodi ujë. Dale. Çfarë është kjo këtu? Ti në të brota. Ato janë fara për Spartakun janë pakri. Në ka marrë para pakri, në ka marrë para me kri. Kunati sa na ka marrë gështenja. Hajde ullu. Në tani se po nuk vëllon ato. Se lurë, do ja për shpik ta tjetër, jo, do ja për shpik. Do ja për shpikët, Nuk prandaj. vëllon ato. Era për shpikët. Po sa këto jashtë, Vetë provosh ato. Ky quhet fruti gjarë. Nuk vëllon. Vetë provoje, mos i ha vetëm. Prit, jo, bëj kështu. Ikën se ikse do më Jo, bëj shkoj ato. është shumë e mirë, po preftoj. Mi çik, ha. Shndërje. Ja, provoj pak. Që ka pelen se s'po bie shi. Ha. Fruti gjarë, prit. Shumë e mirë. Shumë i mirë. Mirë. Mirë pakera. Si është? Era si mos ta them tani, Era qepë? Jemi në kamerë, po kjo çfarë është? Ajo është golden mango. Ke bërë fare? Në fare ajo. Or, Ha. Jo, prit, frutit të gjarë prit sa më tepër. 4. Kanë. Ne i dham 2 shkëtë. Mango. Një shfarë. Po, 15 euro kjo. Kush me? Ose do jetë për kjo, por ose s'dim të ham. Ha? Shumë shpirë, që s'de thamë. a morët ato, apo jemi çone me ato fruta, që ato janë mira. Një njeriu thjesht, mos janë çone me ato fruta. Unë tarë dhe mollë tua. E gjuat, tani një minutë. Notat për frutat ekzotike. Do i Po në riblije? nuk janë rritë. Do i blije? Nuk do i blije. Por 45 Po provoj këta. Do provosh? Kjo është shumë e mirë, për ty e ke bile. Unë jam shumë me ftoj, kam pas veganisht. Me ftoj jam mësuar, me pjepër i kam pas fshatë, me ato që jam mësuar. Me ato se mësorte? Qa pesha dhe poshtë. A mosë? Se ta bëj vetë. Urano, jo urano nuk e di, ambulansë. Qa e erdi ambulancë ande? Moni qëmë duke dhe, po pa tash e rjeta kemi, ata janë tapë gjithë. Do këtë rënë atje. Hej njerëz nga dita tjetër dhe sa po jemi ngritur, kemi ardhur këtu tek makina, lam edhe shtëpin ku po qëndronim Se mora me dhe vetë. u bëm pak shpejt e shpejt gati. Çfarë the taku? Shpejt, Se mora shpika vete po e latje. Po e la mora njëri. Më gjatë gati dhe ikëm na shtëpia domethënë. Dhe siç po ju thoja, jemi këtu tek makina dhe kishim 2 plane në mendje. Ose do qëndronim gjysmën e ditës përsëri këtu në Thesaloniki, ose do bënim diçka tjetër. Dhe mendova me mendjen time, meqense këtu në Thesaloniki, dje që qëndruam gjithë ditën, i vizituam pak a shumë të gjitha gjërat çfarë kishte këtu për tu vizituar. Nuk është se lam ndonjë gjë pa parë dhe xhiro nëpër qytet bëm, kështu që nuk është se na kishte mbetur diçka që të bënim më këtu në Thesaloniki. Dhe meqense në Larisa ndodhet tezja ime, kam tezën në Larisa, dhe nga Thesaloniki, Larisa ndodhet vetë 2 orë larg me makinë. Mendova pse mos të shkojmë në Larisa, të takojmë edhe tezën dhe të mos e humbasim të gjysmën e ditës përsëri këtu në Thesaloniki, sepse me thënë të drejtën nuk është se kishim çfarë të bënim më këtu. Dhe këtë gjë po bëjmë, po shkojmë në Larisa që të takojmë tezën dhe më pas
do kthehemi përsëri në Athinë, besoj. Nëse po pres që të takoj edhe Tezën dhe fëmijët e Tezës, sepse me të drejtë më ka marrë edhe malli. Kemi diku një vit kemi sapi, po mbushëm një vit që nuk kemi takuar. Dhe kështu pra njerëz, jemi nisur drejt dhe po shkojmë në Larisa. Nga Thesalonike kaluam shumë mirë, i pam të gjitha, vetëm pak qyteti ishte pak zhurëm mbrëm, edhe gjatë gjithë ditës dje, pasi ishte edhe ciknopemti dhe të gjithë festonin me muzikë, dhe ishte pak si zhurëm, por pjesët e tjera të Thesalonikit që vizituam na pëlqyen shumë dhe ishte me të vërtetë shumë bukur. Këtu është Brianushi mamit. Thoj një hello Brian. Përshëndetje që me dorë. Të vdesun. Sa po arritëm në Larisa dhe Tezja është diku atje me makinë, si po pres që ta takoj. Angele! Ela va! Ku je ti? Ku dhe që Brianin? Brian! Pute pak Brian! Brian, pute Angelo! Brian! Oh, da zili! Pute Angelo! Pute që ka Angelon me Teza, pute! Bravo! Bravo! Po shafo Angelo Ja fort! su Angelo. Bravo! Si e? Si ka lo? Ne? Kalaj si? Kemi marrë këtu disa ëmbëlsira, këtu donte Tarku të merrte baklava me pistakjo, ndërsa ne të tjerë doni makarons, kemi marrë disa lloje ngjyrash të ndryshme, këtu kemi disa çank të zëqo. Janë shkumdeti. Shkumdeti, pufka si doni quani, ja dhe zëqo këtu që po na i mban, rrofshër e zëqo. Dhe mezi përpresti provojmë dhe këto këtu. Tani, pedia, do provojmë mirë, ti Taku do baklava? A, Sabrina. Unë dua të provojmë mirë këtë, makarons. Shok puta, mish. Apo të provojmë pufkën, këtë të provojmë më përpara. Unë në fillim do provoj baklavan. Baklavan, okej, le të fillojmë me baklavan. Mere sabro. Do ham të dyja se dhe unë dua të provoj dhe të tjera. Shumë e mirë. Zeqo, çfarë po ham? Çfarë po ha? Shkumën e detit. Këta si janë pufka. Çfarë do? Dhe janë pafka. Pafka. Brenda, që nga të mbushura me krem. Përshëndetje nga dita tjetër dhe unë kam një 2 orë që jam ngritur dhe gjëja e parë që bëra, vajta direkt pak në pazar me Takun. Dhe shtëpia kishte mbetur bosh, nuk ishte asgjë. Blem shumë gjëra, shumë fruta perime. Vajtëm pak edhe tek mishi, blem pak mish dhe kjo ditë e sotmja më ka gjetur në mënyrat më të keqe të mundshme. Jam shumë keq, më dhëm shumë koka, jam e bllokuar. Mecova kur vajtëm ishte gradët shumë të ulta, shumë ftohtë. Gjithashtu edhe në Thesaloniki ishin gradët shumë të ulta, përsëri dhe atje ishte shumë ftohtë dhe do jemi ftohur nga pak. Këto janë të gjitha gjërat që mora më sot tek pazari dhe jo nga gjendja shëndetësore që nuk jam mirë, por edhe nga gjendja, nga jashtë nuk jam fare mirë. Dhe sa po të mbaroj holin, kam edhe disa rroba që duhet ta tregoj që bleu Taku në Thesaloniki dhe nuk i kam ndarë me ju. Dhe pastaj do bëjmë edhe drekën, do ham edhe drekën, sepse mi dhe pa drekë gjithashtu dhe pa mëngjes, dhe do bëj direkt një banjo, por le të fillojmë me të parën, me pazarin, dhe t'ju tregoj gjërat që morëm atje. Dhe këtu kam gjërat që kemi marrë tek mishi, por këto do ju tregoj në fund fare. Në fillim të filloj, kam marrë këtu arra, ishin arra shumë të mira, pushira dhe zilës po na vinë dikush. Nëse duhet jetë Meri, sepse Branin e lash poshtë tek xhaxhi Merit me Merin. A veni pak derën, pedia? Këtu kam marrë sallat
jeshile. Brani me Merin erdhi. Kemi marrë qep. Tu kemi marrë disa nga këto kumbullat e verdha. Ishin, sa ishin të taku? 6 euro kilja. 6 euro kilja, po kur ke një burr të fiksuar pas frutave, do i marrësh. Do i marrësh, nuk do i marrësh, qa do bësh? Do i marrësh, kështu që i morëm. Tu kam, do shoh, 2 avokado. Ju kam thënë që unë marr nga këto avokadot me këtë ngjyrën e errët, jo në ato të jeshilet. Me qenë se kemi shumë vezë në frigorifer dhe për drek do bëjmë vezë, kështu që mendova të marrë edhe 2 avokado, t'i ham bashkë me vezët. Tu kemi shumë mandarina. Duke qenë se jemi në Athinë, e dini që portokallet dhe mandarinat janë shumë të mira dhe me çmime të arsyeshme. Tu kemi domatinja. Dhe unë nesër më ka vajtur mendja që të bëj një gjellë turli me perime, patërxhan, mora speca jeshile, mora gjithashtu dhe këto specat e kuqe. Tu ka marrë disa patate, kemi disa kikirika. Tu kemi moll, edhe ne sa herë që vim në Athinë marrim moll Fuji, sepse janë shumë të mira, plot me lëng. Këtu pastaj kemi disa sheg. Dhe këtu ka marrë pak taku, po, këto janë mëlçi, viçi, dhe kishte vajtur mendja takut për mëlçi viçi dhe kështu që morëm 3 më duket, 3 fleta me mëlçi. Çfarë është kjo? E tregosh ti? Salam! Këtu ka marrë pak salam, lukani po i themi ne këtej në Greqi, dhe është me mish viçi dhe më tregoi kushuriri rinit, Mario, që bëhet me verë, edhe e kishte bërë njëra i tek shtëpia e vet. Dhe na pëlqyen shumë, do e bëj dhe unë në të njëjtën mënyrë për drek, ndaj e mora më tepër. Dhe këto që mos i hap, besoj se i mbajnë mend se çfarë ishin, këto ka kushtuar 10 euro, 11 euro, dhe janë mish pule. Këto ishin të gjitha gjërat që morëm tek dyqani i mishit. Hajde këtu te mami. Dhe që ti e përshëndetje? Përshëndetje njerëz të bukur. Përshëndetje njerëz të bukur. Bravo, su. Dhe do ju tregoj disa gjëra të tjera. Shkoni pak këtu se sa shumë vezë që kemi. Dhe kur takova dhe tezen, që ju thash që të takoja tezen, na dha gjithashtu pak vezë, sepse tezja jeton tek fshati, jeton në një fshat të Larisës. Dhe më dha me vete disa vezë të freskëta, gjithashtu edhe t'ju a tregoj. Pa janë, pjeta ime. Gjithashtu Tezaqa na dha dhe një vazo me mjaltë, sepse ka edhe bleta tje. Dhe shikoni pak se sa mirë që duket që është mjalti freskët, bio. Dhe duket shumë mirë, faleminderit Teze. Di që ti i ndjek videot e mia, kështu që thank you. Ka vajtur ora e drekës, për drek kemi vezë të skuqura me avokado, lukaniko të bëra me verë. Njerëz, kjo është dreka jon, mulçi të skuqur, sallami doli disi kështu, vezë fshati bio, avokado, sallat domate, sallat jeshile, të na bëj mirë. Dhe tani ka ardhur momenti që të bëjmë një haul dhe të gjitha këto rrobat që ndodhen tek kjo çanta nuk janë për mua, të gjitha janë për takun. Dhe të mos thoj nesër taku që vetëm ti bën blerje, vetëm ti harxhon lek, kështu që le të mos qahet për mua dhe le të fillojmë. Gjitha rrobat taku i gjeti tek Pull&Bear, por më duket se ka marrë edhe disa rroba tek Zara. Parat që do ju tregoj janë xhinse. Mori taku këto xhinset që janë në këtë ngjyrën blu. Nga poshtë janë të gjëra. Janë fiks ato xhinset që unë vdes të veshja ai pasi adhuroj se si rrin këto në trup. I ka marrë në masën small dhe ka kushtuar 30 euro këto xhinset. Dhe pas këtyre prit, këto më duket se i ka marrë i ka gjetur tek Zara.
Dhe këtu shoh që pas ka një këmish. Është edhe një ngjyrë që shkon si në dimër edhe në verë. Edhe thash e di qa mere ta kesh se asnjëherë nuk e dihet dhe nuk është se ka shumë këmisha taku. Është small dhe kjo përsëri ka kushtuar 30 euro. E ka marrë përsëri tek Zara. Vazhdoj me diçka tjetër. Voila, kjo këtu është e preferuara ime. Është si tip xhakete në ngjyrën kafe. Ju kujtohet që kisha mbler edhe unë të njëjtën xhaket si punë e kësaj, të njëjtën ngjyrë dhe i njëjti material. Kur shkuam tek Zara për djemt në Tesaloniki, gjetëm këtë xhaketën atje dhe direkt sa pash tash takut këtë duhet ta marrësh. Nuk e di se si do të ri, nuk e di se sa shumë do të shkoj, por duhet ta marrësh sepse e ka marrë edhe unë një të njëjtën si kjo dhe ta kemi dhe ta veshim të dy meçi ndonjëherë. E mori, e veshi, mirë rinte, nuk është se i rinte keq, me një bluzë të bardhë nga brenda, super fare. Kjo ka kushtuar goxha, ka kushtuar 60 euro dhe e ka marrë në masën medium këtë. Dhe vazhdoj me tjetrën. Këtë pulovrën e gjetëm me super çmim, e kemi marrë në masën small edhe ka kushtuar 20 euro dhe më duket se ishte me ulje. Këtë e kemi marrë tek Pull & Bear dhe është një material leshi dhe vjen me këtë ngjyrën e akullt dhe më pëlqen shumë pasi shkon me shumë gjëra, gjithashtu edhe kjo pulovra. Të mos qatë ky burri im që nuk do blerje se e shihni dhe vetë se sa shumë blerje ka bërë. Gjeti edhe këtë xhupin taku. Xhupi vjen përsëri me këtë ngjyrën e akullt dhe shumë bukur, mundesh ta kombinosh me këtë pulovrën nga brenda. Duke qenë se kanë pak a shumë të njëjtën ngjyrë, mundesh të veshësh një bluzë me krah të shkurtra nga brenda, ku të duket pak jaka këtu, këtë bluzën, këtë pulovrën, këtë xhupin sipër dhe je yll fare. Ka marrë përsëri në masën medium edhe ka kushtuar 36 euro dhe i kemi gjetur tek Pull & Bear. Shikoni pak ngjyrat, i ka fantastike, yll fare dhe t'ju them diçka. Jo veç taku, por më duket se edhe unë do ta vesh ndonjëherë këtë pulovër, do t'ja rrëmbej ndonjëherë, edhe pse nuk më lë që ti vesh rrobat e tij. Këtë pulovrën më vjen keq, por do ta rrëmbej në ndonjë moment, sepse është shumë e bukur, me këto ngjyrat e bardha, të zezë dhe me një këmish nga brenda, do dilte yll fare. E mori në masën small taku, pasi medium i rinte pak e madhe dhe kështu që zgjodhi që ta merrte në masën small dhe kjo ka kushtuar 30 euro. Kjo ish e gjithë blerja e burrit tim. Këto ishin të gjitha rrobat që gjetëm. Ishin me çmime normale, ishin shumë të mira dhe sidomos ngjyrat ishin fantastike. Po mendoj që këtë video ta mbyllim diku këtu. Ne do të shihemi në videon e radhës, por ju mos harroni që të më bëni një like, një koment dhe gjithashtu një subscribe. Kështu më motivoni edhe mua që t'ju përcjell video akoma dhe më të bukura. Shihemi në videon e radhës.